Ta bën 4-5 fish ty. Gjë moj. Moj me diçka. Qoka E di pse nuk ta them sinqerisht. Në moment që i tha Nida, të ka qujt kështu, të ka qujt, e dëgjove fjalë, se s'kam qef edhe ti përmend. Dhe ajo prap qëndroi ti, vendosi të qëndronte besnike asaj zgjedhjes vet. Kujt pseudo? Kujt ka qujt kështu? Që më zgjodhi mu për finale, tha kështu, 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 duke më thonë që ka ardhë plot energji, tjetër njeri, ndryshe nga gjithë tjerët, ka bo loj, ka pas dinamika. I ka thënë Gerta këto për ty? Po. Kur i ka thënë Gerta këto për ty? Rozi më plak, qa Rozi, e se. Qa Gerta më bërë Gerta, Gerta veç të kishtë thani fjallë, plak, veç po e sho. Më beso se, o, si do isha me të. Me kë? Me Gertën. Po ti thonë dhe Gerta këto, po thu? Po, më vëlla, veç, jo, tek fjallë, vëlla, e sho Jozin në finale, ciao. Asgjë më shumë. Kupton? Po, po ti ke qef me lëmu kurrizin? Nuk është puna, mor zemra ime, po e din ajo shumë mirë, më plak se unë e meritoj, jo zemër. Kush më fort se unë e meriton, më plak, ti në qaj të folë, më vu. O Aldo. Ke bo gafa të mëdha mes. O Aldo, po qa gafash më njerëz jenë na gabojmë më plak, ke bo ti gabime. Po jo, bo gabime, mega gabime. Jo ti jo ti niveli. Ti ke bo gabime të mëdha, je tall me goca për shembull. Jo te këtij niveli. Je tall me disa goca. S'ka që thuje, po jo te këtij niveli. Po. Nëse unë jam tall, ti tani. Më kupton? Shiko vllai. Të bo dy. Të kesh këtë lloj. Shumë fortë. Gerta s'ka psikologjinë e fortë me duru çaj them unë vëlla. E ka i hy ajo miza e mërzisë edhe ik. Imagjino tash me mu përballë me çka kam kaluar. Këto janë anë të dobët të saj. E kupton? Po pra po. Unë çka kam kaluar. Në rregull? Shiko, ti je të bo fushat tash. Betohem nuk jam të bo fushat. Po ke fushat tash. Jam kështu, jam ashtu, jam kështu, më kupton? Po Aldo, bes, jam të fol me ti pak dirë që më A je dakord, a je dakord për shembull që, një pak. A je dakord për shembull që Ti ta ndërpret edhe.